Sjómi ljóðan venni bá úi, venni þátt. Bæm þú þáði sem að byggja nýtt hjarta fyrir við þú. Ishte toka shumë e keqe. Mirë po, zoti edhe baba jem u tha fëmijëve, thotë, këtu vetëm vdesh të banë, thotë, vetëm rrush të baje, kjo tokë. Edhe këto morën vesht. E kanë punu, e kanë vu, shtyllët i kena pre, unë me djalin, e i kena vu kret, e u banë për mërkulli. Bashkë e ma mira këto në vend, ajo ka qenë bëjë para mas demokracisë, na kena fillu të parë. Age. Hajde. E shpi. Ja, edhe aqui, pa seri. Facebook. Vetëm me kazën, me lopat. Kurse me çeto kam rreth. Kam jetu e në të bë punën e dorës. Natën bëj shumë punën e dorës. Edhe ditën kur kishte shi, të mundon se si vetëm me mbaj fëmin, e i sheshim shkollë të lëmë, të ndrumë, të pastër, por me harna, me harna. Kur nuk kanë pronë fëmijën në shtëpi, si më thanë se kanë thojtë pa prem, apo janë të pa lëm, atë pa pastër. Të ishin shëmullor. Fasule mjeli ma shumë këto, patate, domate, speca, të gjana. Raki, ven, edhe reshelnat më në fisht i bëj reshele, lullë shtrydhët lë reshele, ftojtë, gjitha pëmë t'i bëjë reshetë. Edhe jo daj fëmijëve t'i jo bëjë pjesë, 4 pjesë, 4 fëmijë kam atje, gjithi kam bashkë. Edhe të erë t'i mojë, pra të i mojë, ma shumë, për në këmë lanë me i kalu. Perspektivë dhe të këthim në vendë, po alo. Kena shumë, kena lokale, kena... Vetëm turizmin, po bashkë ma fort ata kanë pas Marokon, shumë ata sa t'ja kanë bli venin. Vetëm për me bo diçka, edhe këtë shpinë të, ma fort e ma për atë punë kanë njësë të, po duhet me punohë. Po s'punohëve nuk kjellë të ardhme, se po punohëve për ditë, dhe ta marrish për ditë, për ditë dhe ta vjelish atë gja, sa dhe pak. Por se kur s'punën, qa pretë, adhe bjen gja, vetëm shiu bjen prikni. Asamane moj, dilja rude, asamane moj, dilja rude, asma falë një qingë të bute, verë verë aman. Asma falë një qingë të bute, verë verë aman. Qingë të bute, lara, lara, qingë të bute, lara, lara, sa t'ja qesë qonit për para, vere, vere, aman. Sa t'ja qesë qonit për para, vere, vere, aman.